ka një mesazh për ty sot, do trajtojmë një temë e cila ka të bëjë me familjen, por me atë familje jo që është lidhje gjaku. Do në njerë në jetë që një njeri të cilin ti nuk e asë një lidhje, ma dje edhe në karaktere mund mos përshtatish fare, por të bëjt ka që afrët sa të duket si kur e ke njeri të shtëpi, si kur je rritur me të, dhe për këtë vjen nga Anglia, Alida. Mirë se vini, si jeni mirë, urdhroni. Mirë se na erdhët. Mirë se ju gjeta. Atëherë, unë quhem Alida, Alida Repaj, jam nga qyteti i Shkodrës, jam 22 vjeqe, jam e martuar, e bekuar me 3 fëmijë, dhe vinë nga Anglia. Unë kam shumë njerëz që do të doja të kisha sjellë sot këtu, por sot kam mendu diket veçantë për mu, speciale për mu. Them shoqe se them dot, është motra ime. Jo motër gjaku, po motër shpirti. Ajo quhet Entela, është nga qyteti Elbasanit. Jemi njohur në vitin 1999. Historia jonë fillon aty, kur ishim të rinj, unë dhe bashkëshorti im si dy të rinj, do mernim rrugën e gërbetit për një jetë më të mirë. Shkuat në Angli dhe unë njohëm me Entelën. Shkuat në Angli, unë njohëm me Entelën në Angli. Vazhdu misin, rollen vitet, unë ngella 7 zanë me qunin tim të malë, eksperienca ishte zero, nuk dija si rritesh e një fmi, isha fmi për vete. Kur erdi ditat lindë, personi parë që do merja ishte mikja ime. Edhe bashkëshorti i saj, po ashtu, sa i dinte anglisht më shumë nga ne, edhe kur hika unë për të linë, ishim 4 veta, jo vetëm një. Tela me bashkëshortin, me një perde të ndarë nga unë dhe bashkëshortim, sa ajo do bënte, i shoqi do bënte përkëthim. Ajo gjëna lidhje dhe më shumë, lam spitalin, shkuam shpi, që ati bënim bebit, 4 veta në kokën e ti. Shoqja ime, Telushja, në atë kohë ishe 2 vjetë me vogël nga unë, ishe dhe me vogël nga unë. Edhe vazhdo të jetë. Edhe vazhdo të jetë, sigurisht. Edhe... E mori bebin? Donim të lanim bebin, po si ta lanim, si ta preknim. Ti nuk di. Edhe kjo, tha, unë kam par halën, tha, si rritet një beb, do e bëj vetë. Edhe aty misia jonë i vuri... Vullën. Vullën. Pra ishte ajo e para që të lau të fëmijën? Ajo, bebin tim të parë. Që ishte një? Djalë. Me emri? Që është... Enaldo, që sot është 22 vjeç, kam mbaruar universitetin për arkitektur dhe jetën për jetën e ti. Mbi 22 vjet kjo histori? 23 vjet, afërsisht 24 vjet. Kuptova. Si vjoj misja me të? Filluam, shkonim, vinim, dreka, darka, shumë shoqëruara, menet të tëra pa gjumë me njëra tjetërën, tregonim historici, ishim rritur eksperienca tonat. Misia po vazhdonte, bukur... Ju jetonit në një qytet? Jetonim në qytetet të ndara. Sa largë? 2 orë e gjysë. Largë njëra tjetërës. Largë njëra tjetërës, por fundjavat i kishim shumë të shpeshta me njëra tjetërën. O do vinte, o do shkoja. Qarë? Qa të them për Telen? Nuk e di ta shpjegoj asun me fjalës. Do thuaj për veten, sepse dashurie është. Ti ke për të treguar për veten, sepse ti u bre dhe me fëmijë tjetër apo jo? Në vitin 2014 isha 7 zan. U bëra me gocë. Ajo është sot 8 vjeçë. Emrin ja vendosi Telushja. Edhe ti ke motra vetë? Jo, kam vetëm 2 vlezër. A, për dhe e kësi motra. Jam e bekuar vetëm e 2 vlezër. Po Entela ka motra? Entela ka 3 motra dhe një vlash, familje male. Dhe si të prezenton të? Kjo është arsyeja pëse unë e vlerësoj atë. Ajo kur nuk thot shoqja ime, motra ime, kur më prezenton në misi, darka, dreka të ndryshme që organizojmë. Më thuaj pak momentin e vështirë që kalove në jetë. Unë vinë nga një eksperiencë shumë e vështirë, këto 2 vitet e fundit. Në vitin 2020, unë
pa ishte me dokumenta, do them dhe këtë përpara, pa ishte me dokumenta, në atë kohë ishte gjendja e pandemisë dhe ishte lockdown, ishte çdo gjë e mbyllur. Unë do bëja 40 vjetorin. Dhe ç'a bëri motrushja? Organizoi fest surprizë për mua, ndërkohë që nuk lejoheshe të mblidheshin grupe, se edhe do gjobiteshe. Në 9 mëngjesit hap deri në shtëpisun, gjindem para 15 vetave. Edhe i them, ti direkt e din ti se ç'a do ndolli, se është lockdown. Ai tha, e paguaj unë gjobën, sot do festosh. Ke 40 vjetorin. U gëzova, qava nga lumturia, kaloi një ditë e jashtëzakonshme, por që nuk zgjati shumë. Vetëm një muaj e gjysë, më vonë, shkoj për një kontrol rutinë dhe unë diagnostikohesh. Po, më fal, me sëmundjen e kancerit të gjirit. Dhe do bëhesha operacion në mënyrë shumë shpejt, me një hershme. E vetme, sepse ishte gjendja e tillë, spitaleve, rash në një gjendje depresive. Por motrushja ishte aty gjithmonë për mu. Për forcë, për mbështetje. Kujt i tregove për këtë sëmundje? Personi i parë ishte Telushja. Ajo punonte në atë kohë në farmaci dhe kishte njohuri për sëmundjen e kancerit të gjirit. Mbasi unë bëra ekzaminimet edhe prisja përgjigjen e biopsis, po duhej të prisja 2 javë. Unë lutesha Zotit çdo ditë të mos ishte, sa ato thonin që edhe mund të mos ishte. Edhe ajo më pregadiste, vetëm më thoshte, Lida, lutu që t'jetë në fazat e para, sepse mjekësia ka evoluar dhe ti doja dalësh, ne doja dalim bashkë, çfarë do që t'jetë. Mbrapa, pasaj unë të regon që unë e dija me shenja që më kishe të regur dhe foto që kisha parë dhe ekzaminime që të ishin bërë, unë e dija që ti e kishe, po lutesha e qaja para Zotit çdo natë të ishin fazat e para. Dhe ashtu ndolli. Sëmundja ishte në fazat e para, por kanceri ishte shumë agresiv. I gradës së fundit. Vazhdova, bëra operacionin, por mora dhe vendimin që nuk do ju tregoj asnjëri ju, sepse... Bashkëshorti ti tregove? Bashkëshorti me shoqëronte, kurse fëmijeve jo, mora vendimin jo. Po, edhe kundra të shirës, bashkëshorti ti thash, unë nuk do ju tregoj, sepse djalin e malle kisha në prag të provimeve, do merë të diplomë. Po, prindrit? Prindrëve jo e jo. Ato pritshin çdo ditë kur do më shikonin se më kishin dalë dokumentat. Nuk ju thoja dot se babain e kam me 3 infrakte. Kështu që do të ishte sikur ti thoja hike vdis. Një vit e gjysëm ato nuk kanë ditë as edhe një gjë. Kur komunikoj me ta, ti bëre kimioterapi? Bëra kimioterapi, më ran flokt, bëja make-up, vendosja paruke, që mos dukesha, se isha e nxirë komplet. Edhe asnjëherë prindët e mi nuk dyshuan për asgjë. Deri në momentin që vitin e kaluar në Behar, kur erdha ju tregova përballë çdo gjë. Po Tela? Tela, kur flisja në telefon, ishte shumë mbështetëse. Me jepte shumë korajo, do e kalojmë, do bëhesh mirë, por momentin që takoheshim, duhej unë t'jepja forca saj. Tela ka kaluar shumë gjatë asaj periudhe, ka lënë punën me shumë herë, sa erdhi një pikë që ajo rrezikoi të humbiste edhe punën që kishte 12 vjetë. Pse? Një ditë bukur, flet me mu, unë isha në atë gjendjen time depresive nga ilaçet. Marrë Telen, ajo më shikon që si jam mirë, edhe mbyll telefonin, i thot menaxherit të saj që unë do shkputem, do hiki se motra ime është sëmurë. Edhe ai që i thot,
Ti ke bërë shumë mungesa këto kohët e fundit për arsye të motrës. Tu je te puna, ti s'mundesh të bësh njëjtën gjë çdo ditë. Dhe Endela i thot, nuk e marrë parasysh se çfarë do thuash. Unë jam e lumtur të kthehem tek puna, por sot unë do iki se motra ime ka nevojë për mua. Kjo është, Stella nuk di ta shpreh se çfarë lloj dashurie o çfarë lloj ndjesie më jep kur jam pranë atij personi. Për te, Stella, si e sot një herë? Sot jam shumë mirë. Ka kaluar gjithçka? Kam kaluar çdo gjë. Jam në mjekim, në rekuperim e sipër, por jam shumë mirë. Kjo është e rëndësishme. Faleminderit. Ne kemi çuar mesazhin Telës dhe le ta shohim së bashku. O, do të jetë shumë surprizuar. Ça bënte mbrëmë ajo? Merte pozicion, po zoti Ardit, unë që vite për qesh në krahun tjetër. Po nuk dyshon po fare, se unë nuk jam edhe tipi surprizave një, dhe e dyta jam tani, mbas eksperiencës që kam kalu, jam më e hapur, po më përpara kam qenë tip më i ndrojtur. Le ta ndjekim këtë moment kur i kemi nisur mesazhin. Faleminderit. Sapo kemi mbërritur në aeroportin Nën Teresa dhe jemi gati për të pritur Entelën, e cila u udhëton nga Londra bashkë me shoqen e saj. Ajo ka ardhur në Tiranë për një arsye krejt tjetër, ndaj dhe jam kurioze për të parë reagimin e saj pasi të marrë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, si ja kaloni mirë? Mirë, faleminderit. Si shkoni? Si shkotimi? Shumë, ja. Gëzohem. Atëherë unë po prezantojmë, që e meritona dhe vinë nga programi e Djela Shqiptare nga televizioni Klan, nga rubrika ka një mesaj për ty. Mesaj për mu? Na keni ndjekur? Pa tjetër, po. Mesaj për mua vjen? Po. Nga kush vjen? Surprizë. Mu të shikon më. Kam ardhur për të thënë që këtë të diel Ardi Xhebria jufton në program, sepse dikush ka një mesazh për ty. Po dridhem tani në këto momente. Shumë simpatike, Entela. Ndërkohë pyesim Onën. E kemi në studio sot apo ja? Entela, jo vetëm që u surprizua, por të gjithë peshën e emocioneve ma transmetoj dhe mua. E mirë presim. Mirë se vjen. Përshëndetje. Goca ka i pasani. Urdro, dashur, urdro. Si jeni? Si të jam? Mirë të shoh. Mbas një stresi shumë të madh. Pse? Nuk e di kush gjendet. Po çfarë të shqetëson? Ke një person që nuk do doje të ishte? Në realitet shumë veta dua që të jenë. Aha. Po ka dhe në i që s'doj që t'jetë? Jo, nuk asnjë. Jo. Në përgjësi. Sa vite ke në Angli? 25 vjetë. Kë ka marrë mali për ty? Të gjitha ta që i ka marrë mali, i ka marrë me vete në Angli. Ti e sigur? Shumë. Nuk e lënë në një zemër këtu pas? Që dhe mund mos ta dish, e? Nuk e kam idenë edhe jam shumë emocionua. Nuk e di fare. Shiko, për shumë, shiko që farë ndodhë, ti ku ke studuar? Unë e kam lënë Anglinë shumë moshe vogël, 17 vjeqe, sa mbarova 8 vjeqaren edhe... Ke lënë Shqiprinë? Shqiprinë. Se Anglinë e le djetë, po, s'ka që. Ti ke studuar atje? Atje, në Anglinë. Po, shkollën dhe 17 vjeqë, ku e ke bërë? Cerikë. Bravo. Pra, 8 vjeqaren e ke bërë. Pastaj,
gjimnazin e vazhdove atje? Sa e fillova vitin e parë, u dashurova. Pikërisht. Kishte ndonjë tjetër përveç atit që dashuroi që të dashuronte, jo që dashuroi? S'bëhet fjalë. Jo, jo. Shikoj, një gocë e bukur si ty mund ta pëlqejnë shumë çuna. Një që më pëlqeu ai më mori. Nuk flas për ty, flas për atë tjetrin që është atje. Dy veta që kam këtu, o familja burrit, vjerrin e kam i çik që i ka këto dëshirat, programet, gjithkohës kullime, pushime. E gjete, lëre, shikoj vjerrin e ke aty. Oh. Ja shikoj. Motrush. Edhe këtë ma bërë? Edhe këtë e bëra. Ka një mesazh për ty, do ta dëgjojmë? Patjetër. Urdhro. Shprehi mirënjohjen e thellë që kam për ty, se dashurinë e din ti se sa të du, po mirënjohjen e thellë e ditëve të vështira që më ke ndenjtur pranë këto dy vite. Ti e motra vetme që kam, Zoti ma bëri dhuratë. Ti jam shumë mirënjohëse. Ti e din se sa të du në ty. E din aq mirë sa në momentet e mia të vështira, amaneti im i fundit do ishte që gocën time do e rritësh ti. Zoti Ardit, dëshira ime, kur mora vesh për sëmundjen, mbas sa diteve, unë shkrojta një letër. Ti mendove më të keqen? Më të keqen, dhe do e alë. Ja lash bashkëshortit, por nuk ja tregova. Thash në qose unë do të ndolli diçka e keqe, Ilia ca pika, ca gjëra që doja që bëheshin mbas vdekjes time. Dhe një nga ato pika ishte që vajzën time, dëshira ime ishte që ta rriste Entela, as bashkëshorti, as vlezrit. Sepse mendoja dhe për bashkëshortin, ai ishte vetëm 43 vjeç. Do fillonte jetën e tij normal. Sa gjatë pas ke menduar i kërën gjatë. Po tela... Zoti deshi të ndollë po, ndryshe. Ha, që të pas karën për i se themin e në këto ratë. Një motër që shkon... I bërtas shpesh herë, e mban shumë mëndjen, çfarë do thojnë të tjerët? Si ndjesh ti? Kush je ti? Çfarë ke rreth e qarkë ti që duhesh të shosh? Ke një bashkëshort mrekullueshëm, ka dy djem dhe një vajzë shumë të mirë, por gjithmonë opinionin, çfarë do thonë. Prandaj edhe do të them këtu sot te Lushe, që Zoti ma lalle një mundësi. Dhe atë do ta shpërzoj edhe për familjen time, por edhe për veten time, kësaj rallë. Kur jemi njohur vite më përpara, kemi qenë të vogla, unë 17, Lidushi ka qenë 18 vjeçë. Edhe sa më kishte ardhur kaseta e motrës, ishte martuar motra malle, por në ato vite nuk kishte njëri DVD. Edhe i vetmi person në supermarket duke folur je shqiptare, thashë më kanë një kasetë diku mund të marr ndonjë DVD me qira. U tha kam unë, tha. Një gzim me zi flisja. Kur mundet ta merri atë video që të shikoja? Dasmën e motrës. Edhe që aty ka filluar misia jone, më shumë se unë jam një familje shumë e madhe, edhe gjithë ndarke, mendje mbrisja, kush do jetë. Hutohesha, nuk mundesha të përsektoja se kush mund të ishte. Njërës kam shumë. Kishim vërë një kamera ke shtëpia jote më bronë. Vërtet, edhe qikonim ty që thoshi e këshuri e këshu. Zoti Ardit, është e vërtet? Është e vërtet? Edhe atë ka qënë? Po, ja, do të shikosh vete, ne kemi këtu. Pisha ka qëtë saur, nuk është e vërtet. Mirë, unë besoj që nuk keni shumë që jeni ndarë nga jetire, po prapë
besoj që ju doni të takojni, dhe ndryshe nga erdhët tjera, do doni që takojni këtu ke unë. E janë i këtu dhe takojmi këtu të tre. Sidomos të kam edhe të simpatizoj. Faleminderit. Je male. Je shumë male. Nuk ma piste mendja se do e bënte. Ja ku jemi, tashmë nuk kemi më Alida dhe Entela, po kemi Lidush dhe Telush. I bje që dhe unë t'jem ditush, që që... Faleminderit. Ne do t'kallohem në pak publicitet dhe na shkruani 068-22-00004 për të shprehur edhe ju të gjitha këto ndjenja dhe miqësinë e fortë që keni me njëri tjetrin. E janë i në familjen tonë. Publicitet. Faleminderit.